Morën më thuj fjallë, dojnë se të shmi përbi ma sa nej? Ja, ose kemë më këthuj, ose të shmi përbi fjallë kësajde. Debati me sish dy bashkëpartiakve vazhdoj edhe jashtë studios televizive. Shohim se s'ka do të bëllë njëzë, më falinderit shumë për kontributin sonte, ka s'kishim këtë diskusion. Po sa ka ndalë nga televizioni, deputeti i vetëvendosjes, Gjelal Sveçla dhe AI PSD-s Frashër Krasniqi kam pasur një përplasje fizike. Përplasja me styre e nisur rreth debatit për dialogun me Serbinë skaloi kur u përmend stili i flokëve. Megjithatë, deputeti Krasniqi nuk ka preferuar të jap sqarime për këtë rast. Të tension verbal kur gjë serioze. Jo, nai sa serioze. Tension verbal, nuk ka pas diçka më shumë. Edhe deputeti Sveçla iku nga kamera kur u pyet rreth kësaj përleshje. E njëra nga pjesëmarrësit në këtë debat, deputetja LDK-s Besa Gazheri ka thënë për të shtatë se nuk dëshiron ta komentoj këtë rast. Por për mediat online, Gazheri ka thënë se të mërkurën ka pasur rrahje mes dy deputetëve, e me rastin tani po merret edhe prokuroria. Këtë ka konfirmuar për të shtatë zëvendëskryeprokurori i Prishtinës Ibrahim Berisha, i cili ka thënë se ka filluar ndërmarrja e veprimeve hetimore derisa nuk ka dhënë detaje tjera. Kjo përleshje me deputet nuk ishte e para për Frashër Krasniqin. Deputeti i PSD-s më herët i kishte grushtuar në studio televizive edhe deputetin e nismës socialdemokrate Milaim Zeka.